Po nga, ka nga ata pastorë të cilët vishen edhe si ëngjë? Po prap po them, nuk e sput fare qëllimin e asaj që djalli ka. Po ti ishin veshur gjithë si ëngjë për shkak të sot, do kishte qenë më i bukur Halloweeni. Un mendoj personalisht që ne nuk duhet të festojmë këtë ditë. Pra, nëse është dita për të përkujtuar të vdekurit, për të përkujtuar ata të cilët kanë kaluar nga kjo botë në botën tjetër, ne duhet të përkujtojmë, nuk ka vend për fest. Pra, imagjinojni, nëse themeli i kësaj është humbja e njerëzve të dashur që kanë kaluar nga kjo botë në botën tjetër, ne marrim të këtë gjë e kemi kthyer në një fest. Dhe unë nuk mendoj që duhet të festuar vdekja ndaqë me kostume engjësh, ndaqë me kostume ministrash, akryë ministrash, nuk e di çfarë, por ne nuk duhet të festojmë, ne duhet të ishte të përkujtojmë. Dhe ajo që ndjej dhimi është që shumica e festave, të cilat faktikisht në thelb sot kanë besimin, janë kthyer për shkak të biznesit, janë kthyer në festat të cilat është bërë komerciale, dhe sikur nuk ka më lidhje me atë cilën janë krijuar. Dhe unë di dhimbje si një krishterë që edhe festat e krishtera për shkak të komercialitetit janë duke u kthyer në disa festa të cilat janë më shumë pagane se sa kanë lidhje me besimin e krishterë. Po pastor, kjo a ka kërcënim një festë si Halloweeni që shumë njerëz e marrin me shumë shaka, pra nuk është se e marrin seriozisht, pra në kuptimin që thjesht bëjnë pjesë një grupimi, dalin natën e Halloweenit, pinë dhe ndoshta mund të bëjnë ndonjë vizatim, ndonjë merimang, diçka të vogël që ndoshta as nuk është e frikshme as pak. E kërcënon besimtarin, institucionin e festë? Pse është kaq problematike? Shiko, unë them atë që e duhet përsërisë atë që thash nga fillimi. Në qofë se ne shofim se si kjo fest është vendosur tashmë në bazament për shkak të komercialitetit, unë mendoj që nuk ka lidhje me atë për cilin është krijuar. Por, them këtë, unë duhet të i përgjigjem pyetjes tënde me diçka shumë të thjeshtë. Përse ne njerëzit nuk krijojmë festë ku kemi themeljetën? Përse ne njerëzit nuk krijojmë festa të cilat ne kemi themel dashurinë? Përse ne njerëzit nuk krijojmë festa të kanë themel bukurinë e mallështinë që Perëndia ka krijuar? Përse kemi nevojë për një festë të tillë? Dhe mos harroni, vitin e kaluar, 53 njerëz janë masakruar në këtë fest. Dhe unë mendoj që në Kolumbi, dhe unë mendoj gjërat të tila, dhe nuk ka një vit, ku ne nuk shohim që kanë njerëz të cilët briten dhe masakruan në përmjet kësaj feste. Pse? Sepse kriminel të ndryshëm e shfrytëzojnë këtë mundësi për të maskuar, për të arritur qëllimit e tyre. Ne nuk duhet t'i japim shansin as kriminelve, nuk duhet t'i japim as keqbërësve, nuk duhet t'i japim fillimisht shansin djallit që ai të bëjë diçka kundër nesh.